28 vatra zjarri të shpërndara në të gjithë territorin e Shqipërisë janë raportuar në 24 orë të fundit, 5 prej të cilave janë ende aktiva. Përmes koordinimit të Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile, prefekturave, njësive të qeverisjes vendore dhe forcave të armatosura në operacionet për izolimin dhe shuarjen e tyre janë angazhuar 64 automjete zjarr fikse, 631 forca operacionale, 90 efektiv të forcave të armatosura, 3 helikopter dhe 1 avion air tractor i forcës ajrore. Në zonën e Dajtit vjon puna për shuarjen e zjarrit nga toka dhe ajri, ndërsa raportohet se nuk ka rrezik për zonat e banuara. Në fshatrat Riban dhe Ngraçan, bashkia Mallakastër, situata po shkon drejt izolimit. 4 familje janë evakuuar përkohësisht për arsye sigurie. Sa kaq në qarkun Elbasan, zjarri në Shqiponjë është vënë nën kontroll. Vatra në malin e Dardhës është izoluar, ndërsa në Mjekës vjon puna për shuarjen përfundimtare. Nuk raportohet rrezik për zonat e banuara. Në Kostren, bashkia Berat po kryet kreja dhe monitorimi i zonës. Në Pocest, bashkia Dibër, zjarri është shuar pas ndërhyrjes së forcave operacionale, ndërsa vatrat në zonën Stegopull Selsk dhe në Levenisht, qarku Gjirokastër janë shuar dhe po mbahen në monitorim. Si pasojë e zjarreve janë prekur 34.5 hektar me barishte, shkurre, pisha dhe pyll të përzier, ndërsa sipërfaqja e prekur nga vatrat aktive mbetet në vlerësim.